sa herë bjerë shi, lumë i delë, për me tokat. Rruga është cëpëcop, të në me kam nuk kalohet, jo ma me mjetë e zbat fjallë. Hedhin bitërinë nga sti, për vinë poshtë. Edhe rruga? Rruga është, ma se pëtë për ta. Për sa vitë është? Shush të ka hynë demokracia, s'ka po kushtë dhurëm ta. Këtu kalohet mjetë? A zbat fjallë për mjetë, më kam me zërë. Nuk kalohet se rruga për pajqët zezë. Po institucionet? Asi ka rraku i nërmen. Po kur vinë këtu ato? Këtu vinë vëqë për votimet. Kur ka votime, vinë. Sot dhe të ashtem dhe të bëjmë. Gjenja lomit është shume dëmtu nga metorinat dhe nga gjitha pasohet që ka lumi droj nga shemjet. Është pastru para... Shumë vitesh, e? Shumë vitesh, mund këtë mi 5-6 vite. Ma. Edhe është ndodur, e? Po. Po kjo rruga e fshatit uj? Rruga është shume geqe. Shumë dëmtu me shumë me probleme, s'ka pasër parime fare. Po fëmijët e shkollës, si kalojnë këtu? E, me vështërsi. Kur rrugullohet, ku është rrugulluge? Shrrugullohet, s'ka ka shumë kohë para, për rast e fushatash është bërë një riparim me cakull. Ka miturin aty? Rruga është ka rrugë krejtë, komplet, grëba, tona të gjithë. Ka punë, ka bukë, shmimet hava. Se di, ma të tje nuk e di. Ka me të rinat? Bo. E? Sa të du? Ku janë? Ku ndohë? Për që vendi ke? Për që vendi? Lumi drojës. Lëgje, gjithë ku unë është mushur plot, pislak, ki math është barë. Në mushi me na rrgullu, plajin bëni mirë. Pse të shkojmë shëngjin? Duk me pas plajin tonë këtu afer. Pse të shfryzohet plajin janë? Është mushë në lumi Tiranës, është mushur plot e për plot me pagure me të rinat. Ku lumi drojë? Edhe lumi droj vetëm se s'ka urën këshun, apo ani që vinë pisleqet në lumi Tiranës vinë, vinë shumë. Po plë Adriatiku të është mirë që të ketë plajin e vetë aty në pse të mundohemi të shkojmë lartë e poshtë, edhe të kemi një urë në Adriatik. Kanë dhëmë premtime gjithmonë që do bëjmë një urë edhe se kanë bërë kur aturë. Vetëm kur vinë votimet, japim premtime shumë të mdhaja, edhe urën se kanë bërë dhe asin gjithë tjetër jo nuk mendojmë për poplin tonë. Asë nuk interesohet kur se që ka belumi drojës njëra. Ka meturina? Meturina ka sa të duash. Ka lëj meturinash, e keme mëllë me hetë rrugës malle. Ate bregut drojës, me pa. Kushe këtë meturina? Meturina të jetin marë, të njerëzit. Kush të grehet ma heret? Po, për pastru është pastru njëra? Asë një herë jo, nuk vje kush me pastru, asë me po, asë nuk interesohet për të fare. Këto meturina ku përfundoj? Meturina përfundoj në... Ndet, përfundojnë betërinat rrugës ma dhe jesin rrugave vend për vend, prapse prap. Edhe kafës nga ordo ka bregut, i hedhin lumët e afer nesh. Rruga është përsejrë dhe rruga është cop. E ke dhe mund me shkoj diri ke muveni. A ke prasysh? Nuk është mjështu? Nuk është përmjështu e kërkon. Asë nuk e ka nërmen me mund kush dorë për punë e rrugës. Kimi nevoj për një kosh në betërinat është këtu nga. Pse? Ti kaluje qëtëri, ti interesohet, ti kaluje rrugës maje. Ma mirë të vjetë ti mure bashkija, ti kaluje mjën qëtëra. Ku të këtë vendin saktuar? Nuk ka kazan plera. S'ka kazan plera, shkërkos nuk interesohet ku se kamera. Se ka kazan, asë e mi gjellë fare.